bletë, o hajnë të shumë. Angrije o bibit lutë, se s'po t'i gjojnë. Dhe më bërë një një fije. Të më dhe dy beku. Këtë. E ka shumë madhe. Lui, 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 e ka shumë madhe. Are tu dhe ti për danë t'jo rush, wuuu! Ajo, dhe Michelle. Tu dhe ti për danë. Ua pëtë nge si kjo? E ka shumë ma. O bëgjë ngrinë që këse përkërcej me bledin. Gazetarin që ka frikë gjithë Shqipëria. Fjallët e ti vrasin. Po bëjnë prova për prajnës. Ta një pjesa jote. Ui, Maroj, shumë falem dhe. Asë nga vejnë. Ti edhe një good dancer. Private dancer. Ua! Sa të bukra. Duhet i mësosh, nuk i quen kulaqë. Duhet i mësosh. Jori, se e qame, duhet i mësosh. Hej, po mi mësosh, duhet i mësosh ju. E li qame një kjo? Jo, nga Gjirokastra jemi. Kunde dy beku. Edhe ka një origin nga të largët nga kuqi në në që i datuar. Mërvesh ti për këngë. Ti s'mërvesh asë i gjësi për qenë këti. Pup, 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 pup.